Agjencia Shtetërore e Programimit Strategjik dhe Koordinimit të Ndihmës, institucion në varësi të kryeministrisë, ka shpallur tenderin me objekt shërbim për kthimi me fond limit 15 milion lek. Bazuar në dokumentat standarde të tenderit, bëhet fjalë për përkthimin e 851 faqeve nga anglishtja në shqip dhe 246 faqeve nga shqipja në anglisht. Referuar aktit normativ nr. 5, datë 18/10/2023, Agjencia Shtetërore e Programimit Strategjik dhe Koordinimit të Ndihmës përbëhet nga 73 punonjës. Ndonse një institucion me 73 punonjës, në kuadër të mirë menaxhimit të fondeve publike, nuk është pare udhës që një ose më tepër punonjës të jenë përkthyes zyrtar. Nga ana tjetër, një nga kriteret e punësimit në këtë institucion është zotërimi i gjuhës angleze, çka do të thotë se disponohen burime njerëzore për përkthim. Pyetja që lind në këtë rast është pse duhet të shpenzohen edhe 15 milion lek nga buxheti i shtetit krahas pagave që marrin punonjësit. Në fakt, ky nuk është institucioni vetëm që prokuron tendera të tillë. Në grup futen edhe institucionet të tjera si Ujësjellës Kanalizime Tiranë dhe Drejtoria e Përgjithshme e Policisë së Shtetit.